Okupili smo se danas ovde da pošaljemo poruku cenu. Prishtina nuk po jep sinjale se do të zbrapset, por kjo su alokun serbëve të Kosovës bindjen se vendimi për dinarin do të tërhiqet. Këtë edhe kërkuan zëshëm të hënën kur umblodhën në qendrën e Mitrovicës së Veriut për të protestuar. Konsideroj se është veprim ilegal dhe jo legjitim, nuk është në harmoni as me institucionet evropiane. Mendoj se herët avon do të zgjidhet edhe kjo çështje, pasi që Banka e Kosovës do ta shesë se ka marrë vendim të hershëm dhe të heqë dorë. Këta shohin zgjidhje me përdorimin e euros, e cila është valuta e vetme zyrtare në vendin ku këta jetojnë. Dinari duhet të mbetet në Kosovë. Mendoj se dinari duhet të mbetet dhe të jetojmë të gjithë në paqe. Nuk ka zgjidhje tjetër, miku im, vetëm paqja. Si mundemi tani ne pa dinar? A është më i vjetër dinari apo euro në Kosovë? Por për dikën, base përdorimi euros dikur nuk është krejti pa mundur. Si që qëndrojnë punët, tani nuk ka fare para. A të zgjidhet kjo çështje në të ardhmen, nuk e di. Momentalisht e përdori dinarin, por në të ardhmen nuk e di. Të premtën Banka Qendrore e Kosovës nisi fushatën për informim rreth ndalimit të përdorimit të dinarit, derisa për të qytetarëve serb ju drejtua me një video në gjuhën serbe, edhe kryeministri Albin Kurti.